Po qysh jeni motër, qysh kalut dje për Bajram? Apo, ani mirë shumë. E këta tonë ta kena i kush vllaznia, djemta? Po de po, po de, pse me ardhë te motra i motër? Pse me ardhë nëpër motra? Kanë me shku një herë te miqtë me bo Bajram? Motra, tha, haj se dikur, të na dalë rend, shkojna. Po dhe po, po vallaj veç mu zemra është ka do më më te Sania po vlon oborri pi musafirve. Te one kush për dere hi s'është. Inati po më vjen. Si mos me pas as vllazni as motra, jo bile motrat në një ose qutë me ardhë. Besa më ka ardhë djali edhe pi gurbeti, Bajrami i parë që sa s'ka prit djali Bajram Kosovë, as një kamën s'e lkund me dalë, me thonë shkojna t'ja çelëm derën asaj motre. Po hajt bi motra ngam, ngam, merre burrin e hajde. Hajde bojmë Bajram bile, mos më nxen kryt Allahile Sania, sa ja ka marak sa hora në vetë. Hajde, a ke najkush, a lujti najkush të na ken, ken të barbonës. Shi. A bash sot e pas ka gjithë me shku aja? Po dhe po, ani, motre e mani. A erdha? A, po vallaj se që edhe Remzia boll veti për të. Se diqysh shumë i shkon muhabeti me baxhën. E don vallaj boll e don, shpesh herë për to i bjen men. Po ani, ani a pja jep edhe atij pra telefonin pak nashta bojnë Bajram edhe ta mes veti motër. Ani te, hajt, hajt. Po, që merë? Boqe. O, boqe. Po qysh je more, a jeni krejt anej? Krejt shnosh rahat? Po me Ramazan qysh kapërceve? Ani pro për hajr Bajrami, isholla Zoti kabull jau ban. Po, po, u martu. Hajr paç, hajr paç. Jo, jo, për që ata, o bojë sa për bobën, heq edhe mos me orë kurgjë s'bohet. Po, si të kish ku, hajde sot, rrina pak. Qysh t'i kish punët? Hajde fola provon. Po qa ki more qa e mshele, kaq me ngut, a u tute po të ham boxha përmes telefonit a çka? Une që sot u i thonë hajde dilni, ti jo mos dilni që që i keni renet jo... Ku, ku... Çka ndryshin mos gota telefon bre? Po ti e di shumë mirë që ty bën kam qef me fol me ta. Sot ma përmeni a u martu boba. Nuk gjet një ditë tjetër më të mirë, po sot ditë Bajrami, t'u ka martu boba. Ma përmeni këta. Edhe për që ata i thash, për bobën m'ja bo për hajr, s'ki nevoj me ardh hiq. Shi, qyqja, për që ta i qove hunta? Po boll mirë e ka pas, pse a mos ta kanë ngjitë njeri naj sen? Sen s'ta kanë ngjitë, qështu është? Oj non, a vjen tezja sot te na? Jo pasha nanën s'po vjen se ai gjygymi vet kish mi shku dikun e tha as nuk guxoj m'ja përmen bile. Cili gjygym moj non? Burri saj në nanës.